Në lajme ndër të tjera do të ndiqni, gjykata e Përmetit ka dhënë masën e sigurisë arrest shtëpie për Bekim Shkupin si dhe detyrim paraqitje për Sajit Fishtën, të arrestuar 4 ditë më parë në operacionin e koduar me Zhgorani. Koronavirusi vdekje prurës është konfirmuar në 3 nga 5 vendet fshinje të Shqipërisë, por lëvizja nga ajri, toka dhe deti vijon normalisht. Deri tani në Shqipëri nuk është konfirmuar asnjë rast me koronavirus. Shmime tregtimit me pakisë të karburante kanë shënuar një rënje të lehtë gjatë ditëve të fundit me 6 deri në 8 lekë për litër. Edicioni informativ në televizionin Kanal 7 mundësohet nga epi Plodekor. Ju përshëndes të nderuar teleshikues të televizionit Kanal 7, jemi në edicionin informativ. Gjykata e Përmetit ka dhënë masën e sigurisë të arrest shtëpie për Bekim Shkupin, si dhe detyrim paraqitje për Sajit Fishtën, të arrestuar 4 ditë më parë në operacionin e koduar me Zhgorani. Biznesmeni Sajit Fishta i është dhënë masa e sigurisë detyrim paraqitje. Kjo masë është kërkuar dhe nga prokuroria. Biznesmeni aktualisht është i shtruar në QSUT dhe i është dhënë masa e komunikuar pikërisht në spital. Fishta u arrestua si pjesë e operacionit me Zhgorani, po ashtu më parë në arrest shtëpie u la dhe Besnik Fishta, vllai i biznesmenit dhe ndërtuesi nga Shkodra Sajit Fishta. Në këtë operacion u arrestua dhe botuesi i njohur Henri Çili, në dyshimet se ka ndërhyrë për të siguruar favore për dy vëllezë Albion dhe Alban Aliko, i pari dënuar me burgim të përjetshëm dhe i dyti me 18 vite burg me vendim të formës së prerë për vrasjen e efektivit policisë në Lazarat gjatë aksionit të vitit 2015 kundër kultivimit të marijuanës. Çili duket se është implikuar në këtë histori nga Gazmir Ajdini, vëllai i bashkëjetueses së tij, një person me precedent penal. Duke se ka qenë pikërisht Ajdini, ai që i është ofruar babait të dy vëllezërve Aliko, duke premtuar rishikimin e vendimit për djemt e tij në gjykatën e lartë në këmbim të parave. Sipas dosjes hetimore, Çili mësohet të ketë premtuar mbështetje në media, ndërsa ka takuar dhe një zyrtar të lartëdrejtësisë, i cili ka kërkuar që dosja ndaj vëllezërve Aliko të shihet me precedent. Sipas të dhënave të para, gjithashtu, bashkëjetuesi i Çili dyshohet të ketë përfituar 2 apartamente pikërisht për shkak të angazhimit të këtij të fundit në ndihmë të dënuarve. Në pranë mësohet se ka përfunduar dhe noteria e cila ka bërë aktin e dhurimit biznesmen nga Shkodra Sajit Fishta, i cili dyshohet të ketë ofruar apartamente dhuruara për shkak të miqësisë me babain e vëllezërve të dënuar, si dhe një avokat, drejtor juridik pranë Universitetit Evropian të Tiranës. Ndërkohë gjykata e Përmetit ka dhënë masën e arrestit shtëpie për Bekim Shkupin, bashkëpunëtorin e botuesit të Endri Çili. Shkupi ka pasur të drejtë për të kontrolluar të gjitha aksionet e Universitetit Privat në pronësi të Çilit. Seanca për Shkupin u mbajt ditën e hënë gjyqtari Pëllum Vebiu. Një ditë më parë u gjykuan dhe 30 dënuar të tjerë të operacion me Zhgorani, por Bekim Shkupi kishte konflikt interesi me gjyqtarin Dritan Hasani, pasi ka qenë shkollën ndaj dhe për të Osër i shorti. Në dosje citohet gjithashtu se pas përfitim të 750.000 euro, një pjesë të cilat konvertuar në prona notere Shpresa Gjotsi, ka përpiluar një kontratë dhurimi për bashkëpunëtorin e Çilit. Është firmosur në 10 janar 2020 në emër të Bekim Shkupit me djeni të botuesit. Si sqarohet në dosjen e prokurorisë, këto para u siguruan nga Adil Aliko, babai i dy dënuar Albion dhe Alban, për vrasjen e efektivit të Reneas, Ibrahim Basha. Ai kërkoi që të përshpejtonte shqyrtimin e dosjes në gjykatën e lartë dhe për këtë i ka negociuar akuzat Henri Çilit. Adil Aliko ka telefonuar biznesmenin Sajit Fishta, i cili dhuron botuesit e 2 apartamenteve Lipoj. Ato më pas u kaluan në emrin e Bekim Shkupit. Koronavirusi vdekje prurës është konfirmuar në 3 nga 5 vendet fshinje të Shqipërisë, por lëvizja nga ajri, toka dhe deti vijon normalisht. Deri tani në Shqipëri nuk është konfirmuar asnjë rast me koronavirus. Koronavirusi vdekje prurës është konfirmuar nga 3 nga 5 vendet fshinje të Shqipërisë, por lëvizja nga ajri, toka dhe deti vijon normalisht. 3 nga pasagjerët që mbritën në mëngjes në Saran nga Korfuzi ishin shtetas grek. Ata nënshtruan kontrollet tashmë standarde me matjen e temperaturës dhe deklarimin e historikut të udhëtimit dhe u lanë të futen normalisht në tokën shqiptare. Çfarë kontrollesh ju bën? Për temperaturën? Ju pyetën për historikun e udhëtimeve? Po. Ju nga cili vend vini? Nga Korfuzi. Keni ndonjë frikë kështu? Jo. S'kam fare. Greqia ka pasur persona të infektuar me koronavirus. A keni frikë? Jeni të shqetësuar? Jo. S'ka frikë. Jam në rregull. Po në port ju bën kontrollet e nevojshme? Na bërëm. Çfarë kontrollesh? Si këtu. Njësoj. Po janë bërë kontrollet e dura në pika doganore? Po si.
Në pikën doganore të Greqisë duke ardhur këtej, ju kontrolluan? Ne. Jo, kush e di se që kontroll si shbende këtu. A kishte mjek? Që t'ju pyesni për gjendjen shëndetësore, Jo, s'kishte mjek, s'kishte. Në kufirin grek nuk ishte kontrollet. Jo, tani s'kishte. Specialistja e DSHP-s ndodhet në port dhe thotë se kontrolli i nështrohet të gjithë deri në sot nuk ka rezultuar asnjë i prekur. Gjithë kontrolli që bëhet çdo ditë, e njëjta procedurë, rezultoi shëndetshëm, të gjithë pasagjerët që hyrën, nuk kishte persona që kishin pas kontakte apo vinin nga vende që ka pasur probleme me koronavirusin. Jemi okay me çdo gjë, gjithë kaluan tek policia. Për te kontrolin nga anë e autoritetit shqiptare, udhëtarët thonë se në dogana greke nuk ishte asnjë kontroll shëndetësor për personat që kalonin kufirin. Shqipëria ka përforcuar masat dhe kontrollet në të gjitha pikat kufitare të vendit. Çmimet e tregtimit me pakisë të karburante ka shënuar një rënje të lehtë gjatë ditëve të fundit me 6 deri në 8 lekë për litër. Çmimi i tregtimit pakisë të karburante ka shënuar një rënje të lehtë gjatë ditëve të fundit me 6 deri në 8 lekë për litër. Në pikjat e shitjes, kastrati operatori i madh tregtimit me pakicë dhe shumicë të karburante 1 litër naftë tregtohet me 169 lekë, po kaqet e benzina nga përkatësisht 176 dhe 177 lekë që ishte më parë. Në pikat e tregtimit, Ejda i dytimi i madh i naftës të shitjeve në vend me 170 lekë dhe benzina me 171 lekë, nga 176 e 177 lekë që ishte më parë ky produkt. Bov Oili e tregton me 107 lekë, Gega Oil me 167 lekë, ndërsa operatorët e tjerë naftaluate mes 162 dhe 168 lekë për litër. Operatorët e tregu bojnë se ulja ka ardhur si reflektim i rënies në tregjet ndërkombëtare. Aktualisht në bursa nafta referencë europiane tregtohet me rreth $51 për fuqi, niveli më i ulët nga janari vit 2019. Në tetor 2018 nafta në tregun vendas arrit në 182 dhe 183 lekë për litër, ku dhe nafta në bursa u ngjit më pak ditë në $80 për fuqi. Më pas u shënuan dy rënje dhe një pasnjëshje në dhjetor dhe janar, duke zbritur 172 dhe 173 lekë, por në bursa nafta zbrit me shpejtësi, duke u afruar $50 për fuqi. Nafta u shndërruar sërish në tregun vendas në mars me rreth 176 dhe 177 lekë, kurse në bursa shkoi më pak ditë në rreth $70, që nga kjo kohë nuk ka pasur asnjë ndryshim në tregun vendas, ndosë në bursa nafta ka qenë përgjithsisht në rënje me përjashtim të pak ditëve të nëntorit, ku i ofrua sërish $70. Sipas Global Prince Petroleum, i cili mat çmimet e benzinës në mbar globin, Shqipëria ishte 24 më e shtrenjta në botë, në të dhënat që janë përditësuar deri në 24 shkurt dhe më e shtrenjta në rajon. Çmimi i naftës është i lidhur me ngarkesën fiskale ku rreth 60% e strukturës së tij përbehet nga taksat. Në botë nafta zbriti deri në $48.4 për fuqi, niveli më i ulët nga koriku i vitit 2017, pas shqetësimit të efekteve të koronavirusit në ekonominë globale. Virusi i cili kishte origjinë nga Kina ka vrarë pothuajse 3.000 njerëz dhe ka ndikuar në tregjet globale, teksa investitorët përgatiten për një goditje në rritje globale. Bursa shënuar rënje më të madhe që nga kriza financiare e vitit 2008 gjatë javës së kaluar, por e morën disi veten të hënën. Përqendrohemi në këto momente në zhvillimin më të fundit që vi nga rajoni dhe bota. Britania e Madhe prezantoi mandatin për bisedimin tregtar me Shtetet e Bashkuara të Amerikës në fillim të javës dhe kryeministri Boris Johnson premtoi se do vendosë kushte me negociata që pritet të testojnë marrëdhëniet e veçanta mes dy vendeve. Pas daljes nga Bashkimi Evropian në muajin janar, Johnson kërkoi të ndjekë një marrëveshje tregtare me Washingtonin për të vërtetuar pavarësinë e Britanisë dhe për të vendosur presion tek bisedimi me Shtetet e Bashkuara. Ndërkohë që ekipet e negociatave drejtohen Brukselit, qeveria prezantoi mandatin për bisedime me Shtetet e Bashkuara duke paralajmëruar se Londra mund të largohet nëse kërkesat nuk përmbushen. Britania e Madhe deklaroi se kërkon të arrijë përfitimin ndërkombëtar duke hequr barierat tregtare, por thotë se shërbimi kombëtar i shëndetësisë nuk do të përfshihet negociata dhe standardet e ushqimit nuk do të ndryshojnë. Ne kemi negociatorë të mirë dhe do të vendosin kushte të ashpra për të nxitur indestrinë britanike, tha Johnson, duke shtuar se marrëveshja tregtare transatlantike do të reflektojë afërsinë unike të dy kombeve të mëdha. Analiza qeveritare bëjnë të ditur se marrëveshja me SBA mund të nxjisë tregtim përmes Oceanit Atlantik me 15.3 miliardë pound dhe shton 3.5 miliardë pound tek ekonomia britanike. SBA janë aktualisht partneri më i madh tregtar i Britanisë së Madhe pas Bashkimit Evropian dhe zën pothuajse 19% të eksporteve totale dhe 11% të importeve. Bashkimi Evropian zinte 45% total të eksporteve në Britaninë e Madhe dhe 53% të importeve.
Përhapja e koronavirusit në Itali ende nuk po ndalet, megjithatë ritmet kanë rënë. Deri tani numri viktimave ka shkuar në 52, ndërsa numri pacientëve të prekur është të paktën 1835 persona. Të dhënat e fundit janë bërë publike nga Mbrojtja Civile në Itali dhe Instituti i Lartë i Shëndetësisë, ndërkohë në lidhje me përhapjen e shpejtë koronavirus së fundit ka reaguar dhe Organizata Botërore e Shëndetësisë, të cilët thonë se ditë në vijim do të tregojnë nëse masat parandalimit janë efikase apo jo. Ditët e ardhshme do të jenë të rëndësishme për të kuptuar nëse masat janë në gjendje ndalojnë infeksionin, thotë OBSH-ja, ndërkohë theksohet se nuk është një pandemi, por një epidemi dhe ajo mund të përmbahet. Qeveria italiane po punon për një dekret të dytë lidhur me përhapjen e koronavirusit. Sipas mediavendëve parashikohet që qeveria të përhapet në pasojë ekonomike nga përhapja e virusit dhe keprurës. Kryeministri Conte është duke punuar për një manovër antivirus dhe do të bashkojë të gjitha palët sot për të dhënë një zgjidhje efikase kundër koronavirusit. Nga ana tjetër, Gualtieri Di Maio do të takojë kompanitë e eksportit sot. Masat e reja parashikohet të kenë të bëjnë me të gjithë vendin dhe jo vetëm me zonat e kuqe të përhapjes së koronavirusit. Parashikohet që të ketë zbritje të taksave ndim për ndërmarrjen dhe rigjallërimin e turizmit, por pavarësisht vdekjeve të larta nga ky virus ka dhe disa balanca të mira që japin shpresë. Shërimi i pacientëve të prekur ka arritur në 14.966, më shumë vetëm në një ditë. Nëse të dielën e rritje pacientë ishte 50%, hënë ajo ndaloi në vetëm 16% me 258 raste të tjera. Më tepër nga këto 50% janë astmë prokatik dhe në izolim në shtëpi. 40% janë shtruar në spital me simptoma dhe vetëm 10% në kujdes intensiv. Një shifër ngushëlluese, thot komisioneri Angelo Borelli, duke nënvizuar se kjo është një përqindje që ndjek shifrën e përgjithshme. Të paktën 9 civil kanë humbur jetën si pasojë e sulmit me avion luftar Cruz nga vendbanimet civile në qytetin Fua të Iblidit të Sirisë. Avion luftar Cruz gjatë ditës zhvilluan sulme përgjatë linjës së frontit dhe disa vendbanime civile në Iblid. Në bombardime gjithashtu shënjestruan dhe vendbanimet civile në qytetin Fua. Burimet e sigurisë civile njoftuan se sipas vlerësimeve të para në Fua kanë humbur jetën 9 civil, ndërsa plagosur më shumë civil. Në rrethimin e grupeve të armatosura kundër regjimit dhe opozitarë ushtarak në korrik të vitit 2018 në Fua dhe Kejera, nga këto vende ishin evakuuar civilët. Si përgjigje ndaj këtij evakuimi, regjimi i Asadit kishte lejuar kalimin e mirat civile nga Madia, Zebadani dhe kambi Jurmek në drejtim të Iblidit. Një pjesë e civile kishin kaluar në Fua. Në SBA, senatorja demokrate e shtetit në Minnesota, Amie Korbuchar, do të japi fund fushat për kërkuar emërimin e partisë si kandidate për të përballuar me presidentin Donald Trump në 10 nëntori. Njoftimi u dha të hënë nga një zënës i fushatës. Tërheqja e kandidatës moderuar Klobuchar në një ditë më parë në zgjedhjet e së martës që zhvillohen në disa shtete, lë 5 kandidat në garën e demokratëve. Zonja Klobuchar do të shprehet publikisht në mbështetje kandidat Joe Biden për emërimin e partisë. Edhe ish kandidat demokrat Pete Buttigieg, i cili njofton të dielën se të riqet nga gara, tha gjithashtu se ka në plan të mbështesë kandidatin Joe Biden. Joe Biden e gjen tani veten të ringjallur pas fitores që arritën shtunë në Karolinë e Jugut dhe shkon votimet e super të martës me shanse të reja. Ai ka marrë mbështetje nga një numër personalitetesh dhe organizatash të profilit të lartë dhe synon të bëjnë paraqitje të fortë përballë senatorit të veçuar socialist të Vermontit Bernie Sanders, i cili deri tani u hudhëqet në anketa kombëtare. Gara super të martës shoqëroi me trofe të ndjeshëm për garën e demokratëve me 1357 delegat nga 1991 që duhen gjithsej për të fituar emërimin e partisë në kuvendin kombëtar që mbahet në korrik. Kryetari i Bashkisë së New Yorkut, miliarderi Mick Bloomberg, do të shënojë pjesëmarrjen e parë në garën e 3 marsit. Ai ka shpenzuar $100 miliona në shtetet e super të martës për t'i dhënë shtys fushatës së tij dhe për të rritur shanset në garë që shihen si kritik për ecurinë e mëtejshme të garës presidenciale. Duke në pas zhvillimin nga rajonet e bota, përqendrohemi sërish me informacionet në vend. Hyn në fuqi kriteret e reja për vlerësimin e dosjeve për pagesat e paaftësisë. Vendimi përcakton se ndihma e paaftësisë ndërpritet për personat që qëndrojnë më shumë se 3 muaj jashtë vendit. Hyn në fuqi kriteret e reja të vlerësimit të dosjeve për pagesat e paaftësisë. Shërtim për përfitim të pagesës së paaftësisë do të kryhen nëpërmjet një skeme të re. Sipas vendimit, dosjet më parë do të shqyrtohen nga komisioni nivel kombëtar dhe më pas nga komisionet e prorë pranë shërbimit social shtetëror. Në rregullat e reja përfituesit të pagesës apo siç një ndryshe kemp do të jenë dhe personat të cilë në 5 vjet e fundit para lindjes së drejtës nuk kanë 12 muaj sigurim shoqëror dhe nuk kanë qenë përfitues të pagesës më parë. Vendim përcaktohet se ndihma e paaftësisë ndërpritet për personat që qëndrojnë më shumë se 3 muaj jashtë pa arsye shëndetësore dhe për jo rezidentët. Pagesa ndërpritet edhe për ata që nuk dorëzojnë dosjen në afate përcaktuara në rregullore. Dyshimet për kriteret e vlerësimit përcaktohen në ngritjen e 5 komisioneve që do të shqyrtojnë dosjen në nivel kombëtar. Pas shqyrtimit të dosjes nga komisioni kombëtar do t'i kalojnë për shqyrtim komisionit të prorë sipas sëmundjeve. Vendim përcaktohet se këto komision do shqyrtojnë dosjet të sëmundjes së përgjithshme, verbërinë, sëmundjen, shëndetin mendor, si dhe paraplegjin dhe tetraplegjin. Pagesa e paaftësisë në punë është 10.653 lekë në muaj. Të njëjtën mas pagese përfitojnë dhe ndihmësi personali person me aftësi të kufizuar. Vendim përcaktohet se pagesa e paaftësisë dhe pagesa e ndihmës personale
indeksohet çdo vit nga Shërbimi Social Shtetëror në bazë të indeksit të çmimit të konsumit. Sipas vendimit, personat me aftësi të kufizuar gjatë periudhës që ndjekin një kurs kualifikim përfitojnë 200% të masës së paaftësisë. Ata që ndjekin arsimin e lartë përfitojnë 3 fishën e pagesës së paaftësisë. E njëjta masë pagese zbatohet për personat që ndjekin programin e studim të ciklit të tretë, për personat që ndjekin studimet doktoraturë dhe për personat që ndjekin procedura për përfitimin e titullit akademik. Kjo pagesë përfitojnë në mënyrë të përhershme mbi bazën e dëshmisë së lëshuar nga organet kompetente për përfitimin e gradës shkencore të titullit akademik, thuhet në vendim. Personat me aftësi të kufizuar të cilët ndjekin njëkohësisht arsimin e mesëm të lartë apo arsimin e lartë dhe një kurs kualifikimi përfitojnë vetëm një herë nga pagesa. Sipas vendimit dhe ndihmës personale që ofrohen shërbimet për më shumë se një përfitues marrin një shtesë 50% të shumës përkatëse të çdo përfituesi të shtuar. Sipas vendimit, pagesa e paaftësisë ndërpritet kur personi refuzon të kryejë ekzamenimet e kërkuara, kur dokumentacionin për të rivlerësimin nga paraqitjen sipas afat përcaktuar rregullon e organizimit të drejtave dhe detyrat funksionimit komision të vlerësimit, ku personi nuk paraqitet në komision e pror 2 herë radhë dhe refuzon të kryejë ekzamenimet e kërkuara, mjekimin dhe rekomandimin, marrën shërbim të rekomanduar, kur vërtetohet që personi nuk është më rezident në Shqipëri, ku personi ka qëndruar më shumë se 3 muaj jashtë Shqipërisë, me përjashtim të rasteve kur kjo ka ndodhur për arsye shëndetësore dhe ata që përfitojnë asistencë sociale. Përqendrohemi këto momente tek parashikimi i motit, ku grafika na jep me motin për ditët në vijim. Gjirokaster.online. Faqja e zërit ton të përbashkët. Mjafton një klik dhe aty do të gjeni lajmin që ju kërkoni. Channel 7 Gjirokaster online. Mund të na ndiqni kudo ku ju ndodheni. Lajme minut pas minute, emisione, kronika, shtypi i ditës, foto lajm, kulturë, kuriozitete, kuzhinë, sport, transmetim live. Channel 7 Gjirokaster.online. Ajo që ju duhet. Zëri joni përbashkët. Me parashikimin e motit kemi mbyllur këtë edicion informativ në shoqërinë e programit Vijim bashkë. Mirupafshim. Edicioni informativ në televizionin Kanal 7 mundësohet nga Epi Plodekor.